Mirë jemi rikthyer. Ky është edicioni informativ i lajmeve ai orës 13:10 në ekranin e Report Televizion. Së pari do të njohim zhvillimet më të rëndësishme deri në këtë moment. Ndjekim titujt kryesor. Kryeministri i vendit Edi Rama falenderoi qytetarët e Gjirokastrës për votën e dhënë, duke kujtuar skuadrës së tij se me vot masive qytetarët na hodhën njërën dorash këtë sfidës radhës, duke pritur më shumë nga majoranca. Rezultati dërmues i 14 majit për demokratët ka theluar betejën brenda Partisë Demokratike. Kryetari i PD-s në Kruj, Sabah Sheta, i bëri thirrje demokratëve të lënë pas Sali Berishën dhe të shkohet drejt një leadershipi të ri që dërgon Partinë Demokratike drejt pushtetit. Presidenti i Republikës Bajram Begaj përmbyll vizitën zyrtare në Itali në takime me komunitetin Arbëresh, ndërsa Bashkia e Roshanos e vlerësoi me titullin qytetar nderi. Presidenti veçoi respektin dhe mbështetjen e shtetit fqinj për shqiptarët atje. Britania e Madhe nis pushatën e pengimit të shqiptarëve për të kaluar kufirin me gomone. Reklama do të shfaqen edhe në gjuhën shqipe në rrjetet sociale, ku paralajmërojnë shtetasit e huaj se do të dobohen nëse udhtojnë drejt Anglis. Në dy operacione në malësinë e Krujës dhe të Kurbinit, policia e ndihmuar nga dronët dhe avionët e Guardia di Finanza zbuloi parcela të tëra me kanabis, duke zgjesuar në total gati 4000 bim kanabis. Në Kurbin u zbulua kultivuesi, i cili u arrestua, dhe një tjetër u shpall në kërkim.